o dha të prishin gjithë ditën, ta nxin jetën. Prandaj themu që lumturia do të rish me njerëzit që të bëjnë të ndihesh i lumtur, pozitiva, negativi ndro rruga s'po e tako fare. Ore fare sa i për një sekond ta prish tërë ditën. Ta prishej. Me një që më të vogël ai ta prishti tërë ditën, shumë e vërtetë për Zotin, ka drejt. Ore ta prish ditën të thera të ka dha ai, ta këti sa e takon që surat, ai fillon. Thot një fjalë aty të le tërë ditën të mendohesh. Po jo pse ma tha, pse ma bëri. A kupton pita që këse plasa, o va. Plasa, vapja, va. Ape. Va. Tani doja të shpjegoja. Qa po thoshe Lungo, vazhdo. Kjo do të thosha që e kupton, prandaj njeriu duhet të ri me njerëz që e bëjnë të ndihet i lumtur me njerëzit e mirë. E thot një fjalë e urtë. Si e them, kush pi raki, të ri me atë që pi raki. Kush pi whisky, do të ri me atë që pi whisky. Më kupton dha, se nuk përputhen. Po e zë si shembull. Prandaj po them që lumturia është që të kesh të rish me njerëzit që të bëjnë ndihesh mirë, kaq. Nuk ka të bëj leku. Leku duhet se pa leku në qato. Unë prandaj ta thash një gjë pak. Nuk ka lidhje leku o vlla, se ti kënaqesh dhe me pak. Kupton, unë po shoh ty jetën që ti po bën. Je i lumtur me pak. Nuk po bën luks. Po. Ja ta shpjegoj unë dha. Unë sot pagova hoteli $10. Po. $3 nga fasule dhe salqiqe. O mondi, falemderit mund. Ej, nga salqiqe, piva i kafe, jam e këte jam i lumtur dha. Do dal tani. Kjo është jeta. Do të bëjmë një tjetër se më plas shumë dha. Vazhdo fol. O son. Amena. Kur isha në Termoli, unë kam një çun daje që rrin Termoli. Po, në Itali. Në Itali në Termoli. Edhe unë vija nga Bologna vite shtëpi e këtij unë. Edhe po ika për Shqipëri, kthesha nga Suedia unë. Më thot mua, i them unë kusha të bëj një pyetje, i them unë. Po, ore pse s'po pëlqejnë me grata çelat? Sa shtu pëlqejnë me dha. Duhet të ri andej sema, thash unë, gjoj për peshë të ri vetëm. Të ri në pyll. Nëse jetë normale, jetë të thjesht. Po, si që pa bëj këtu, të ri në botë time. Më tha mua, po kusha tha, bëj unë një pyetje ty, tha po. Po i pasuri, po ti qosh ta qa merë, kalin apo benzin? Më thot kjo mua. I tha mu do marri kalin, se benzin që doj e ka pasur. Benzin e kaj. Po jo, dhe po se pati e ka pasur. Pa. Do marri kalin a ju dha, sa i jep adrenalin, si puna ime. Unë vija gjoja për pesh në seman, ore ndjesha, thosha bota është e imja, dha. Ndjesha i lumtur. Po, shikoja hyjet në ato dhësha ku ka gjemë të bukur. Lumëtorin njeriu e gjemë vete dha. Ka njerë që bëjnë shumë e veten, se janë shpirtëzin, janë e vojnë me pse tjetëri është i lumtur dhe ai jo, po nuk din. Shumë njerëz nuk din që duhet punojnë me veten e tyre, që të bëjnë veten të lumtur dhe mos shikojnë tjetrin, të mësojnë nga tjetri. Më kupton dha? Po. Ja, vese 66 ato faleminderit. Për Zotin e madh, është shumë pozitiv Lungo. Për Zotin, tani na thuaj ti mafja në gjalla. Sa të Ico Lungo, unë dha, ta si të thash. Për Lungon. Kam na 13 vjet që jetoj në Itali, me familjen jam këtu. Kam një studio tatuazhi, punoj me tatuazhe. Ua, ej. Po. Nuk e dalë në shtek, mos pres mua beta them fund, po. Po. Edhe bëj jetë normale këtu në Itali, valla, po. Të them të tani unë. Po. Nuk është se më pëlqen shumë Italia, valla, kam qef të lëviz. Po, dhe mua pëlqen shumë Italia, valla. Nuk ka si Italia, është vendi më i bukur në botë. Është e vërtet kjo, për jetesë familjare, është jetë e shetur në Itali. Po për ne djetë rinjo, Lungo, nuk është e ka në jetë kush e di. Jo më, po, ka. Po ku kanë Bologna, Firenze, ti ke shën vetu, nuk ka në jetë, wow, në Milan. Mafja! Po. O mafja, do të them ti qka dha. Më thuaj. Që të jesh i lumtur, shiko këtë sekreti, si e mendoj unë. Hajta për me jetë fundit, hajta të shkoj të këtë. Tjetër, po. Gjo qik Lungon. Kam një fola presa, po i bateria.
Bateria juta. Mafia, për na bëni qik like, se një gjash i veta. A i sojmë do të 100.000 like, 100.000 like. No. Sami la mia. Caricatore mio, dove sta? Ja in seconda se po mbaron bateria. Baron, me qëtësi. Lasciamo che metto questo. Ma bëni Allah që s'po Gjë qik mafia. Bëj më bet. Po. Të tregoj një të forca shumë e madhe. Qoftë se ti mban mend para 15 vjetësh, nuk e di sa vjeç ke qenë. Kam qenë i vogël. Ka rënë një bore madhe në Itali, vajti 2 metra. Jo, nuk e mbaj mend këtë, jo. Po. E ne, unë shkoj, aty unë kam bërë udhëtimin e parë në Amerikën Latine. Qa thuare, po para sa vitesh? Në 2012. Ua. Unë kam qenë në Mauritius, jo në Amerikë Latine, në Oqeanin Indian. Quhet ajo Mauritius, jo se këtë gjuhë Mauritius. Po. Mauritius vinte ai kryetari i Legës Shqiptare të futbollit, qa ka ai? Duka, qa ishte ai? Duka. Ai rrinte atje bënte plazh këto, Luana, Vjollca, në Afrikë. Ta vinin atje të ky ishulli, se shumë i pasur ky ishulli. Edhe shkoj unë atje dha, e pres biletën nga Italia unë, merrja 1.100 euro, 7 ditë. E ne, duke ndenju nuj me italianu të dha, ishim e 6 italianë. Ta bënin plane, ore, unë rije i gjoje, unë isha i gëzuar, se ere parë, dha unë gëzoja, të shore, në Bologna ka vajt 2 metra bora. Edhe thoshin këta, do ikim në Republikën Dominikane, bëni plane, dha, e kupton? E kuptojnë. Aty kuptova qa është jeta, unë thashore sa mbrapa pas ka s'pa qengim ne thash me vete unë. E kupton dha, ata bëni plane, do talte mua beti jotë që të shka Italia. Tani, shkurt mua beti, që t'jeshin lumë të shoqa do të bëj njeriu. Punon tër vitin, duhet besh njërë në 3-4 muaj udhtime. Ushime, po. Jam dakord me ty. Jam Në dakord. momenti që ti punon 3 muaj, 4 muaj, Po. edhe i futja 10 ditë pushime, Që thon truri. ti fillon me rilindjet madhe. Bushet trurin, bushet çdo gjë. Merr energji. Prandaj njerëzit bëjnë udhtime, anglezët, amerikanët, italianët. Klodian, faleminderit na falë vllazër. Sa qiri postani aty. Klodi Bruda. Shumë faleminderit njerëz të mirë, ju rujt Zoti. Faleminderit gjithëve çuna. Hajde ecim çik me like se jemi 1.000 veta olla. O çuna. O lungo po thot një djalë këtu, ja nuk e di çfarë është djalë apo vajzë, mafia vetëm me ty ka qenë vetvetja lungo, thot, duket që po Ja, knaqet. kjo çik mafia. Po, Mafia do të them diçka, ta them sinqeriste. ma thuaj valla. Është interviste e parë pa djallësi që më është bërë mua. Jo, unë nuk jam, unë nuk përdor as ironi, as intriga. Më të gjo pak, të lutem. Po. Është hera e parë që unë flas me një tiktoker pas një fjalë me të futur. Jo, nuk jam unë ai lloj tipi o lungo, për Zotin e madh. Unë jam i sinqert, po jo këtu, po dhe në jetë reale. Po kupto ku do me dalë, o dha. Është herë e parë që kam dhe 1.000 veta. Po, Në live me 2 veta që po bëjmë biseda. e kuptoj. Te me tjerët kam hyrë me tjerë, po o vaj, ne i themi nga fshati trala lava. E marrë vesh, o Trala lungo. lava përndaj, më zemra. Dëgjoj një sekondë o lungo. Bëjmë një muhabet, bëjmë si njerësa, fjalë pista, budalli që unë si kanë Gjysmë me qefa. TikTokut kërkojnë të ulin ty, kupton? Bravo. Të ulin, të bëjnë intriga, të acarojnë, kurse unë nuk jam kështu o vllai. Unë jam i qetë. Bëj muhabet, ja, po të pyes ty ka ndonjë gjë që jam kurioz të pyes. S'ka ndonjë shkencë të madhe, çan. Edhe ishte kënaqësi për mua se kemi 40 minuta live o lungo. Do futemi prapë për Zotin e madh. Tani Po. o mafia kam një pyetje për ty, ti merr vesh nga TikToku? Marr shumë unë, po të dëgjova çfarë për atë tabelën. Tani unë kam një problem, kam bërë një live para një muaj, unë. Po?
Më ka ardhur avertimenti që po e bëra dhe 2 herë bllokoj TikTok-un. Po dëgjom çik, nuk ta ka fajin ajo live-i, ta kanë fajin postimet. Në qoftë sa shumë, me në WhatsApp mua me një telefon tjetër dhe video që s'lejohen të them unë që t'i fshish na TikTok-u, e di unë. Jo, ato i kam në rregull, po më ka dalë një live para një jave. Po? Që kërxeni tha buza dhe unë i bia kështu, aty kam bërë gabim. Okej. Gjëm qiko lungo, unë po iki vlla, ti jesh mirë më shkruaj, se do futemi prap live. Mirë vlla, faleminderit. Në rregull, Përshëndes lungo, je djali i mirë, respekte. Kalon sa më bukur vlla. Edhe ti lungo, edhe ti. Ciao, ciao. Tralala, zura një ngjall, thot njeri këtu çuna. O çuna, hajde ecim qik me like, o çuna. Ky mafia çuna që nga shumë pozitiv çuna. Ky djali, shumë çuni i mirë, Allah, për zotin, ishte shumë interviste bukur, Allah. O çuna, shumë pozitive çuna kjo me mafia, për zotin. Kaluam shumë bukur, Allah. Faleminderit Robert. Njërë nuk ka kafe, çuna, nuk pima kafe. Bëjmë qik like, çuna. O çuna, na bëni follow të gjithë o njerëz. Kemi një TikTok tjetër, o çuna, ju lutem. Kam një TikTok tjetër, me lungo i fieri tjetër. O çuna, kam një TikTok tjetër, o qema, një sekondat, lutem. Po. Një TikTok tjetër çuna e ka lungo i fierit bashk me foto me Shqipoj. Na bëni follow se ky është rrezik pylli o çuna. Ju lutem. Kemi një TikTok tjetër e ka lungo i fierit. Tjetër po e ka lungo emri lart. Me foto me Shqipoj me Bogota. Na bëni po Qemal ç'a bën ata? Pse do ta mbyllin adresën? Për çfarë arsye? Ka dalë shenjë kuqe tash ata rrezik. Bjera këtu adresën, ta çaktivizojnë të heqë në kujta ja prap. Po si do e heqsa ata? Po ç'keti bjera mua se paguaj lekun 20-30 euro në PayPal direkt. Qa thua? Paguje veti. Po s'di unë ta bëj ata. Çoj mesazh TikTokut. Po si ere dha se më shmende ata. Kemi telefonin aty në gjysh çot mesazh TikTokut, e ke telefonin aty edhe atë shpjegojmë çfarë gjëna, mos jam mbyllur adresën e madhe. Në gjotë qiko që e marë, ta shpjegoj unë. Lere se di qa ke, vetëm i qot mesazh Po TikTokut. qa pas 701 dha. Po dha. I qot mesazh TikTokut. Po pse thua ti dha? Po ti sikur më ke thënë ti mua dhe nuk thashun ty. Qoj mesazh i thuj shumë, thuj unë jam njëri pozitiv, thuj të live ime thuj nuk ka si fjalë banale, thuj. Thjesht argëto me live-in tim, thuj ju lutem, thuj më kanë nxjerrë shenjën e kuqe, thuj keni mundësi, thuj të ma bëni live-in pastër, thuj ta kthej direkt mesazhin ato. Fol me çoj mesazh valla me mënyrën e komunikimit të folur sikur jam mësues. Ka luaj për gjë sytë e dhot. Pare beto Xhafa. Qemal. O Qemal, kur te përdu. O e pëse si kapi lullë e sot mite. O Qemal, ta të që këte kënë dha. Pa tjetër. O Xhafa, 701 faleminderit.